Plajët e Shqipërisë janë më të mira në botë, edhe më të lira janë. Pavarësisht çmimeve sa i ngrisin ata, është knasi, shkon në Shqipëri. Dikur emrin Shqipëri ta kanë ndaluar me vërmend. Sot sidomos për juve të rinë të të rejat. Kom provu ma herët edhe Turqin, e kom provu edhe Greqin, po me Shqipëri nuk ka. Nuk dalë në kërkun për Shqipëris. Dhe era me kona ty në që të bi. A plan që në kemë Shqipëri, në ka falë sot. Nuk e ndroni, a? Për jo, në? Jo? Për? Për plajë. Plajë, dikon 394 km janë. Do të thotë prej Ulqinit e deri poshtë Ksamil, Sarand. Shqipëria ofron shumë. Ku të dush do të më shku? S'ke me ke ndron. Edhe më s'ke që edhe Ulqini është i mirë, Tivari i mirë, po Troja shqiptare në plazh. Shqipëria po pak e shtrajnë, po mirë po prapë me të distancioni i parë. Plazhet e Shqipërisë janë më të mirat në botë, edhe më të lirat janë. Pavarësisht çmimeve sa i ngrisin ata, është knasi, shkon në Shqipëri. Dikur emrin Shqipëri ta kanë ndaluar me vërmend. Sot sidomos për juve të rinë të të rejat. E sa i përket plazhit, detit, ku e keni bërë në shumë të verë? Plazhin e vogël në Velifoj. Yes. Bash, bash, bash. Okej, kalojmë ditën. Plazhin ku e ke bërë me bukët këtë verë? Këtë verë e kam normal me shkuë në Turki. Turki, ja? Po. Okej. A di pse në Turki? Pse? Krejt shqiptarët shkojnë me hunger, me pimë rrasë. Për që atje shkojnë, se atje plazh nuk ka, atje shkojnë me dimia, me shamia. Po, për që ata. Për më rras, që tash i kanë rezervu asishtë, për më shku, shkojnë vishë më hangër aty tash ti me piqë asishtë. Zdi isha me tonë, si vjetë e kemi bërë dhe plazhjit dhe në Dubaj, se para... Para 3-4 ditë e da këthy. Para Dubajit, ku e ke bo? Paj, para Dubajit e kemi bërë shpesha në Turki, po ma shumë në Shqipëri. Ne do vazhdojmë si të mjubën. E Shqipërin gjithmonë. Jogu nuk e ndroj me asnjë vend tjetër. Pavarësisht vizave, jugu prap. Sa do të hapen vizat në Bashkim Evropian edhe kudo prap përveç jugut? Nuk e komentu hex valla. Zakonisht ku? Zakonisht në këto vende tona më shumë Shqipni pëlqen. Ty? Na shkojmë për Itali, herë Kroaci. Ma shumë Shqipni, po. Ma shumë Shqipni, okej. Vesh në për Shqipni. Vesh Shqipni, ja? Na zakonisht shkojnë në Shqipëri këto vitet e fundit, po shkojnë edhe në Greqi shpesher. Edhe në Spanjë qështu. Në Velepuj. Okay. Në Shqipëri se zakonisht, nuk e ndraj Shqipërin. Edhe pse ka ofertat e ndryshme, i kom provu ma herët edhe Turqin, e kom provu edhe Greqin, po me Shqipëri nuk ka. Ja, se ndraj Shqipërin. Me asgjë, a? Jo, me kur gja. E kemë shpinë për në Shqipëri edhe në Shqipëri, kësmet. Shqipëri. Po, zdo, vjetë e kalojnë atje. Halla se ku menuves, me siguri dikon Shqipnin është. Ua në Shqipni unë nuk dalë në kërkun për Shqipni. Nuk e ndronë? Jo, pra vallojnë thera me kona ty unë që aty bi. Jo? Edhe unë që është të përzotit. Njësaj? Minëzë që kemi pritën, minëzë që kemi pritë njerë me shku të lirë, e që në në pruni për e një me shku në Shqipni, je më rahatë që të majë. Sa dhe këdo, një erë, një më shindimon një vlogë, po, a i kemë vlogë,